Kryeministri Edi Rama së bashku me ministren e Arsimit dhe Sportit Ogerta Manastirliu zhvilluan një diskutim publik në shkollën Sami Frashëri me një përfaqësi prindërish që drejtojnë këshillat e prindërve dhe manëtar të këshillave në shkolla të ndryshme të Tiranës. Ministri i Arsimit në fjalën e saj theksoi se duhet të intensifikohet komunikimi dhe njëkohësisht të fuqizohen instrumentat e parandalimit të fenomeneve të dëmshme. Na duhet një bashkëpunim edhe një intensifikim i komunikimit të mëtejshëm me ju, me prindrit, të cilët jeni një faktor përcaktues që fëmijët të kenë gjithë potencialin dhe të shpalosin potencialin e tyre të plot në arsim dhe mbi të gjitha që edhe shkolla në detyrën që shkolla ka sa i përket mësimdhënies cilësore dhe patjetër arsimimit, por edhe edukimit. Këtë të dytën ne të jemi sa më shumë të lidhur së bashku për ta bërë së bashku dhe për ta intensifikuar këtë komunikim me njëri tjetrin në këtë trinom të pandashëm që ne duhet të vijojmë të fuqizojmë. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama foli për një sistem monitorimi në shkolla dhe për një financim të konsiderueshëm që do të marrim nga Emiratet e Bashkuara, ku prindërit do të kenë akses të ndjekin me kamera çdo lloj situate jashtë disiplinës mosimore, si dhe vendosjes së kontrollit digital të gjitha hyrjeve dhe daljeve nga shkolla dhe të çdo mjeti metalik. Ne kemi një projekt që kemi filluar prej afro një viti, dhe që po e finalizojmë si projekt tani, dhe besoj që deri në fund të dhjetorit do të firmosim dhe marrëveshjen, sepse bëhet fjalë për nga njëra anë një sistem komplet të ri të monitorimit të shkollave me teknologji dhe nga tjetër për një financim të konsiderueshëm që do të marim në përmjet një marrëveshje me qeverinë e Emiratet Bashkuara. Dhe është një sistem i testuar dhe i provuar më së miri në Emiratet Bashkuara me rezultate të jashtëzakonshme që faktikisht mundëson ndjekjen në kohë reale me kamera të gjithë procesit mësimor, të gjithë jetës brenda mureve të oborit të shkollës. Kryeministri Edi Rama theksoi se ideja për të ndaluar TikTokun dhe Snapchatin si dy platforma problematike është një ide që po mendohet të shtrohet për një diskutim më të gjerë.